Muzeu Arkeologjik në qytetin e Durrësit, një nga muzet më të rëndësishëm në vendin tonë, çdo ditë më tepër po tërheq vëmendjen e vizitorëve, kryesisht atyre të huaj. Me një koleksion të gjerë objektesh nga periudha greke, e lashtë, helenistike dhe romake, ky muze është një nga destinacione turistike të vizitorëve që janë të lidhur pas historisë, artit, kulturës dhe trashëgimisë. Muaj shtator ka regjistruar një numër në rritje vizitorësh dhe sipas arkeologut Bledar Bica, kjo tregon interes mjaft të madh që vizitorët kanë në lidhje me qytetin e Durrësit dhe historikun e tij. Krahasuar me vitin kaluar, këtë vit pati një ndryshim total të numrit të vizitorëve. Ka pas një rritje të konsiderueshme, shumë më të lartë se vitin që kaloi normalisht, sepse siç dihet pandemia kishte ato problemet e veta. Gjatë muajit gusht dhe shtator sidomos, shohim një interes të lartë të vizitorëve. Pjesa më e madhe ka ardhur nga zona, janë vizitorët polak, por kemi edhe grupe nga Belgjika, nga Anglia, si dhe individ të ndryshëm turistë, të cilat edhe vetë jemi surprizuar nga vende nga më të larta, nga Meksika, nga Brazili, nga Emiratet Bashkuara Arabe, që nuk kanë qenë më parë, por është risi këtë vit. Ai shprehet se impresionet e vizitorëve pasi vizitojnë muzeun janë mjaft pozitive dhe kjo shenjë inkurajuese që ata mund të vlejnë si rekomandues të mirë për të afërmit, kolegët dhe miqtë. Janë shumë të kënaqur. E kuptojnë mjaft qartë rëndësinë që ka qyteti i Durrësit dhe historinë e tij mjaft të vjetër, antike, gjithashtu dhe pozicionin gjeografik strategjik. Gjithashtu mbetem mjaft të kënaqur nga objektet që shikojmë këtu, të gjitha origjinale, të gjitha të gjetura në qytetin e Durrësit. Një pjesë e konsiderueshme prej tyre janë dhe unikale, me vlerë unikale. Gjithmonë mbetem të kënaqur dhe mezi presin vinë në vitet e vazhdim të sjellin dhe miqtë e tyre për ta shikuar këtë thesar të qytetit tonë. Sipas Bicës, muzeu do të vazhdojë me oraret e tij të sezonit, duke qëndruar i hapur në çdo ditë javës në pritje të vizitorëve që nuk mungojnë në qytet jashtë sezonit të verës. Qëndroni hapur nga hëna më të djelë çdo ditë të javës, nga ora 9 të mëngjesit deri në orën 7 të mbasdites. Pa pushimi hapur, punojmë nga dishmëri gjithmonë, grupet i mirëpresim, i ofrojmë shërbimet e duhura në këtë muze. Me një pavion të prehistorisë dhe antikitetit, si dhe pavionin post-Bizantin, në këtë muze janë ekspozuar 2000 objekte arkeologjike të dala nga nën toka e qytetit.